Në zgjedhje lokale. Dhe më vjen i dërgu, vjen i ngarkuari me punë i Bashkimit Europian në zyrë. Dhe unë po diskutoja për çështjen. Kur i bie telefoni, më thotë mua, mund të thotë zoti Rama, mund të flas me te? Shkoj, them, në zyrën tjetër dhe fol me te, po jo, këtu s'ke pse flet. Doli ai, doli dhe kthehet. Thot, zoti Berisha, thot, ai është shtri për tokë, është shtri për dhe. Thot, foli pak një fjalë. I thash le të vdes aty, se s'i flas asnjë fjalë, se unë e njifja. Po, prisni një minutë, një minutë. Një minutë, të them unë, ta marrin vesh shqiptarët. E di çfarë bën ky lëngaraq? Ky ju jep darkën tjerëve dhe shkon e bie në gjuj. Ky turp. Shkon e bie në gjuj. Unë thotë se, ja thotë se kështu e përpiqet me çdo kusht, por asgjë. Karton e zi ka. Karton e zi. Absolutisht.